Krismat e armëve dhe zhurmat e helikopterëve janë rikthyer mëngjesin e së dielës në lagjen e trimave të Kumanovës në Maqedoni. Situata është e tensionuar dhe po vazhdon prania e shtuar policore, kryesisht e përbërë nga njësitë speciale, bëjnë të ditur mediat maqedonëse. Po treba da gjemë shto. Da se napravim mobilizacija, se ka da idemo sitë. Numri i policëve të vrarë nga përleshje e ditës së shtunë mes forcave policore dhe grupit armatosur, arrin në 7, mes tyre edhe 2 policë shqiptar, ndërkohë që 30 persona të tjerë janë plagosur. Ministria e Punëve të Brendshme Maqedonase nuk ka konfirmuar të dhëna lidhur me vrasjen e pjesëtarit të grupit terrorist dhe të civilve. Qeveria Maqedonase ka shpallur ditëzije datën 10 dhe 11 maj, ditët kur do zhvillohen dhe varrimi i policëve të vrarë gjatë aksionit policor në Kumanov. Banorët të terrorizuar, fëmijë dhe të moshuar, janë evakuar nga lagje e trimave, kryesisht e banuar me shqiptar në Kumanov.